COVID-19. Shifra zyrtare, 773 të prekur, 31 vdekje të regjistruara. Kurba e të prekurve nga COVID-19 në Shqipëri vazhdon të jetë e çuditshme, ka ditë që ulet e ditë të tjera që ngrihet, ndërsa vatrat e reja shtohen bashkë me zinxhirin e transmetimit të virusit. Por e gjithë bota është ngatërruar tashmë, dhe pasi karantina u stërzgjat, duke të pakuptim të mbyllja njerëzve në shtëpi. Si përfundim, Shqipëria ka vendosur të hapet. Ministrja e Shëndetësisë ka deklaruar sot se me 11 maj do të hapen berberët dhe parukierët, ndërsa baret dhe restorantet më 18 maj. Para lajmërimi vlen, nëse rastet shtohen, do të ketë sërish masa shtrënguese. Dhe ndërkohë që Shqipëria hapet dhe njerëzit i gëzojnë diellit, qeveria vazhdon punën e saj të vjedhjes deri në qindarkën e fundit. Edhe në kohë të gjendjes së jashtëzakonshme dhe asaj çfarë parashikon ligji për këtë, madje tani më shumë se kurrë. Pasi vendosi që çdo tender, blerja apo kontratë që ka lidhje me virusin COVID-19 do të klasifikohet sekret shtetëror, sot Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar një ligj për miratim të ndryshimit shtesës koncesionare të portit Porto Romano në Durrës. Sa për të kujtuar, në qershor 2015, qeveria shqiptare dha në koncesion të formës BOT, ndërtim, operim dhe transferimit të drejtës së pronësisë dhe operimit të Porto Romano në Durrës për të bërë përpunimin e mjeteve lundruese që transportojnë hidrokarbure të madhësisë mbi 20.000 tonë, ku koncesionari mund të përpunojë anije që transportojnë hidrokarbure me zhytje mbi 8 metra. Shoqëria koncesionare Porti MBM, atëherë zotrohej nga Adriatic Petroleum Platform LTD me 97% të kapitalit dhe Sadillari SHPK, Atex SRL dhe Mampay Offshore Industries BV me nga 1% secila, të dhëna të siguruara nga Open Data. Rrugës ortakëve ju prish mendja dhe ndryshuan përqindjet. Në shkurt të vitit 2019, përmes durimeve dhe blerjeve Sadillari SHPK zotron 3% të totalit të kapitalit, ndërsa Adriatic Bay Investment Group SHPK zotron 97% të kapitalit. Në fillim të këtij viti, koncesionari i bëri kërkesë qeverisë të ndryshojë objektin duke e zgjeruar nga përpunimi mjeteve lundruese që transportojnë hidrokarbure në përpunim i mjeteve të transportit të mallrave të tjera. Pra, Oreksi erdhi duke u shtuar. Pse të merreshin vetëm me hidrokarbure, kur fare mirë mund të ndërtojë një port privat për të ngarkuar e shkarkuar çdo lloj malli që hyn e del nga Shqipëria? Natyrisht që qeveria nuk ja prishi dëshirën ortakëve të vet, por më njëherë lidhi një kontratë shtesë me koncesionarin përmes Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Nuk do shumë mend për të kuptuar efektin që do të ketë një ndryshim i tillë në objektin koncesionar, në transportin e mallrave në vend dhe në rajon. Për më tepër, që hapja një drite të tillë jeshile për koncesionarin nuk është bërë me procedurë konkurruese, as ka menduar njëri të bëhet me studim tregu, studim të tarifave koncesionare, studime teknike apo vlerësim të efekteve që do të ketë në të ardhmen. Thjesht është vendosur me dëshirën e kryeministrit dhe në emër të tij ka firmosur Ministria e Energjetikës. Ndërsa sot, kartonat jeshil janë ngritur duke shkelur dhe sidomos duke i hapur rrugë, një investimi që jo vetëm vënë në lojë financat publike, por mund të kthehet fare mirë edhe një treg të shkëlqyer evazioni fiskal në një të ardhme të afërt. U votua kështu në një kohë kur Shqipëria është zyrtarisht në gjendje të jashtëzakonshme prej fatkeqësisë natyrore dhe kur askush s'e ka mendjen për aq kohë sa shqiptarët i kanë syt në Facebook për të marrë vesh se sa e kanë orën e liridaljes në fundjavë apo javën që vjen. Ndërsa ndodh kjo, Parlamenti Ordiner Shqiptar i ka vënë këmbën sipër ligjit për koncesionet dhe partneritetet publike dhe private, më saktësisht nenit 33 të tij, ku thuhet se shtesat e objektit koncesionar duhet të bëhen vetëm në disa kushte specifike që lidhen me nevojën për kryerjen e punës apo shërbimit të parashikuar në kontratën ekzistuese. Është e shkruar rezeza mbi të bardhë dhe në asnjë rast nuk lejohet negocim dhe vendimarrje politike për shtesa apo zgjerim të objektit koncesionar, duke shtuar kush e di se sa përqind përfitimet e koncesionarit dhe kush e di se sa, askush nuk ka bërë një studim për këtë, humbjet në arkën e shtetit. Por ne jemi në gjendje të jashtëzakonshme dhe ujku mjegull do. Ndërkohë që shqiptarët diskutojnë bukën e gojës dhe të famshmen pak të luftës, ujku i qeverisë, pasi ka ndarë kopen, po bën fest me të vetët. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.